Po ka një ko bukur gjatë, ka 2-3 vite që ne jemi të folë vazhdimisht mbi ndikimin direkt të Ministrisë së Brendshëm dhe Qeverisë së Kosovës në punë të operacionale të Policisë së Kosovës. Dhe në vazhdimësi e kemi ngritur këtë çështje, qoftë në seancat e kuvendit, qoftë në mbledhjen e Komisionit për Siguri dhe Mbrojtje, po në debatet televizive. Mendoj që policia e Kosovës duhet të punojë e pavarur ka aspekte operacional, ashtu që përcakton edhe ligji i policisë, dhe po ashtu policia e Kosovës të mbështetet sa më shumë edhe me buxhet, po edhe me përkraje nga qeveria, po edhe nga populli i Kosovës. Pra, asnjë parti politike, askush, asnjë politikan, pavarësisht a është i pozitës apo opozitës, nuk duhet të ketë tendencat përzihës në punët operacionale të policisë Kosovës. Mund të them që policia e Kosovës veç është sankcionuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qenë se ka vite që askush më nuk shkon në trajnimin e FBI, me sa kam informate e ndalë edhe trajnimin që në Marshall në Gjermani e kështu me radhë, prandaj këto janë masat që atë janë duke marrë fatkeqësisht ndaj policisë Kosovës. Prej aksioneve të fundit që qeveria e Kosovës ka ndërmarrë në pjesën veriore, siç dihet, janë disa tjera edhe për të cilat ajo është kritikuar në vazhdimësi nga bashkësia ndërkombëtare, se me veprimet e saj të pakoordinuara po rrezikon në nxitjen e tensioneve etnike. Padyshim pika kulminante dhe kritike këtij zhvillimi ka qenë përpjekja e saj për të hapur urën në qytetin e Mitrovicës edhe për çarkullim të automjeteve si në pjesën veriore dhe jugore. Mirëpo nëse shohim një tërsi, bashkësia ndërkombëtare është e zemëruar me veprimet e qeverisë së Kosovës mbase sepse ata kanë pasur edhe premtime, kanë pasur edhe garancione, sepse nëse i shohim deklarimet e tyre thotë se nuk po i mbani premtime dhe garancione që ne keni dhënë se nuk do të veproni në mënyrë të njëanshme në këtë pjesë. Ambasadori amerikan jo para pak dite kërcnoi se po ashtu do të ndërpresim bashkëpunimin me policinë Kosovës nëse vazhdojnë aksionet e tilla, që nuk ka dyshim që një veprim i tij do të ishte një goditje fatale në konsolidimin edhe më tepër të profesional të shërbimit policor të Kosovës, i cili edhe deri më tani siç është ndërtuar, nuk mund të paramendohet se është bërë pa asistencën, mbështetjen dhe përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kështu që kjo flet për një situatë tejet tensionuar dhe tejet problematike në raportet e Shtetit të Kosovës me aliatët ndërkombëtarë. Nuk ka mos më të madhe sankcionuese nëse penalizohet policia e Kosovës, ndërpritet bashkëpunimi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse i gjithë konsolidimi i saj, ndërtimi i kësaj strukture të drejtanëshme ka qenë pamundur të paramendohet pa asistencën dhe përkrahjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës.